Qimi janë? Jo, jo, nuk tha gjë, jo. Ta shi motrën gojë thy A shajtin e njoni, a? Shtatzan, S'ngjova. motra, ty edhe atyne. Nuk sa Ta di njeri. shi familjen gojë, a kuptove? O gjok këtu, sa di njeri. Ta shi granimin goj, motrën ta shi. Shi motrën gojë, mami, shtatzan, motrën shqirë. A ngjove? Ta shi plakushkën e karit, O, ta o, shi pjera, do familjen. të punë kreta, o, rrëtari, s'ka sa Gruan ta njeri. shi. Të kifsha kurë mu pith, pith E rob. do të shi motrën Ry, rob, qirë çu. E ka se të shiva rëp pith, u bëre ti me shajt, ti plak matuf. Ika për të Ore shi muti, do ta shi motrën berat do të fus Da jo gazi, shirë. Jorgo, futi një plëmb ati që e shajti se Ta shifra beratin e natës. Po se dhe ti adresën sonë, do të shi motrën edhe ty Grigori, të dyve bashkë. Po se dhe motrën e qati sonë, do ju shi motrën të dyve. Gjere, gjere që atë kokë, Bravo. gjere. Gjere ta shifsha, familjen ta shifsha. Po, dile kokë shpat, dile se do të shi motrën berat, do ta shi. Bu të shpat, nxjerr atë tjetën po thon. Nxjera motër shirë fytyrën, nxjere. Ditë shifsha motrën. E ty Grigori sone, po nuk e dhe adresën. Lere mua, o Viktor, lere për mua të ma Fike beta. shtëpia. E shiko, po nuk ma Lere, dhe o adresën Viktor, ti do të Viktor, fike jo, shtëpia jo, jo, jo. Po pa të respekt për mua, lere mua betin Okej, tuja. duhesh atin tavalin ta Do të çaj ju pe, hajde. Nuk të shau njeri, po lere mua bet tu thash, lere mua bet. Ta shi motrën mes beratit. Thuj ta ti, shi o plak matuf, thuj ati. Kështu thuj. E kuptove. E ngjove, kë, nxjerrja, nxjerrja kokën, nxjerrja kokën. Thuj e thuj. Nxjerrja më kokën që ati motër shirin, nxjerrja jo. Nxjerrja. Dhe kamën o matuf plak. Ta shifsha familjen, ta shi motrën Berat në Tiranë. Si ka emrin ai? Si ka emrin? Se Motra shqirë TikToku. Dil prej live ti Kure les nuk shau njeri, re, les i ka emrin e Po jeri. se tha për shpirt Kazmen thuj ta shi motrën goj mes Beratit. Mes Beratit ta shes motrën. Thuje në ftyrë, thuje orë fshirë të do të dëgjënoj, jo plak matuf. Dakarin. O, dy ki motër. Ta shkërdhen familjen pith. Motrën sot në Berat me. O, kur. O, të kifsha, o, pysi TikToku. Unë të shi motrën o karoci Ajo vogël. plakët bën. Shifsha kurvën me shirë motrën. Po lere, lere. I ka bëll shirë. Jo ka Ta kini. shi plakushkën e nanës. Nxjerr atë Po motrën. se shau- Atë poshtë ta shi motrën mes Beratit ta fut në mbyll. O kurv mashkull. Nuk i të Po fal mirë, ka me pi. byll shirë. Bravo. Ka pire, ka pire. Nxjerr çat motrën shirë nga TikToku, nxjerr çat tjetrën, çat tjetrën. Po la se ka pire. Ha? po, la. Si? Okej, okej, futani në shpu, futani në shpu, mos e ka pi. Ja, futa unë, ja, ja, shikoj, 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 ja. Një shpull. Po çfarë Ha, kam? do me, Futja edhe një. shpull direkt. Motër shira. Ja Se me fus edhe një. kamer, me kamer. Nga TikToku, Po jo. soda kurvës Me jam. kamer se se 500 Futja euro me kaloja shpull jo. ti. Kaloja Jorgos 500 Futja euro. me shpull, o shok, se na shajti. Byll shiri i mundit. Futja me byll shirë TikToku. Lere tani e të ma bet tani, o, o Viktor. Ty e ty të njoh edhe personalisht, sonë kam për. O se Viktor, fëndon lere njerëzit ma bet tani tani, mos ja, mos ja qina në erdhe, lere ma bet. Motër shiri se e ken tavalin, ta shifsha Po gruan na shajti gojë pa mes lidhje, o Beratit. Jorgo. Ka thënë shpirt Kazma ty. E ngjove? Thuj kështu, ka thënë shpirt Kazma ta Ui, qa- shifsha si- gruan si- mes Beratit. Motër shirë muti. E këne, del aros, del prej live-it, hajde him kënej. Byll shirat e mutit. E ka plak pidh motrë, shifsha granimin gojë, ta shifsha fas. Ja ta shifsha plakushkën e karit, ta shitër. Çfarë i ka? Motër shiri i mutit. Vjeç ka 70 vjeç tu tu shanat për TikTok, e E, zot. po motër shira, po çaj bana bisha, ba si sënë. Në. Ko si si bani shkrin, ja e prap. Ja A ti gasa, bërë se pas e ka. Motër shirit. Po Jorgo, thuj Me sa je- tin tavalin ta shifsha gruan tuyre. Tani, prit një Po jo, sekondë të shpit thuaj kazma, aty, tani o plak shaja. matuf. Ore, po Prit lere një sekondë ma të bet gas, tani, prit një ma sekondë. bërë ma një vje. Ka thënë shpirt Kazma ta shifsha gruan mes Beratit, shky shpirt Kazma. Ore, mes Beratit ti nuk vjen dot një, nuk e shasë do Unë ta bashkaport shif po. tyren ty edhe ati, or piç gdhije, or në gjë këtu, afro pak, afro. Qa bëm vjen? E, Po ty edhe qirop ati, me o, gjithë shif Berat, tyren të më rrot dyve. kari, Gjove Berat. Berat. Të dyve, të dyve. O kurv më, që po të gjeun ty se të një bush Halili ty të afos. Si se vajt në Berat ne o rrot kari, qa Berat i thu. Afroj të dyve. Ah, man me këtë rrane. Afroj të dy t'ja u shi motra të dyve. Ta shi familjen pidho. Afroj se ta shi motrën. Kjera motër qirë mashkull, për isha po të qirë rob, po ty byll qirë lulishte. Ju shi familjet në pidh, o pidh motra Ro, Berat. rob, qira çuna. Ju Shi qirë Berat rob. në pidh. Shira, afro, afro. Ta qi motrën ty, Shi kurva. familjet në pidh. Na ma kari Hajde, motrën. hajde. Do shkar dhe psa rob. Shi Beratët e nënës, ju këtore me gjithë Berat. Ju byll qira lulishte. Shuri Berati, ju shi rob. Oro, ma kari, kuja. Gruna, Gjithë. E ka pjedh motre, ta shi beratin e nënës. Po bar bom, po këtë kam marrë me cigaren krejt, o pederast çun. Po qifsha. Ke ndetur me ke ndetur me cigaren krejt, ke marrë cigaren me o pulqir. A do fam ta shifsha. Shusha gruën o berat. Shkurdej E, familje. do të fus tubin pyet do të shim Nëse ke nuse edhe falësh, në të shim qatë nuse. Nëse ke nej nuse të bukur, ose nej motër, ose nej vajs, edhe të falësh. Se të shim nuna, Po vlet me mua këtu tani, ti, nuk po vlet me ata të tjerë tani, vlla. O, mos ke, mos i ke. Mbyll shirë muti, kur të flasësh me mu, rëp, ta e shef ta fus mbyll ta nxjerr ke koka. Qa? E ka prej këtos, mbyll shirë plak. E, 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 Da, da, E, për respekt aq i Berati motrës ty Viktor. Për respekt aq i motrës dhe ty Berati. Berati. Ta shi familjen e gjithë Beratit. Motrës tani apo mu piu. Ju të qifsha rob. Mo Ta po dy me shi Beratin. Beratin e nënës, oj hykë se të Por dhe shi fsha motrë. Ju të qifsha. Ju të qifsha. Cicat mami tan motër shirë. Dale, dale, o Viktor, dale, dale, një sekond, dale, rri, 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 më Ja rri. hangsha cicat mami. Dale një sekond, një sekond, një sekond. A ja hangsha pidhin. Ka jeti Rusi? Ek, ek, ek. Ty sa ti motër shirë, po nuk kam me të O Rusi nga jeti Rusi? Dale pakare. Ta shi mamin Berat, Berat. Kam me ta shi. Ty të gruan tate, kur ja pa ta hëngrë cicat për e të pare e di. Nga jam. Nga jeti Rusi? Nga Kuksi jam, hajde të shifsha familjen, nga Kuksi. Po pse u se shava ty? Vire pak. Jej, po shava sa të gjallë, vjen të ajo falë. lista O koka. Viktor. O Viktor, ti je si punë e kësaj tuja, ja. Shkërdhej familjen pjesë të shi motër. Ja, këtu, këtu, këtu. Ta shkërdhej familjen motër, rop fëmijë ti shi. Po, po nuk gjeta. Tu je Ta si shi punë rop e kësaj tuja. Jo, qifsha rob. E, po s'kam për U të shi rop në pjedhoj kur Berati, ta shkërdhej familjen. Vraftë Allahu. Jo këtu tjere, o Rusi, unë nuk kam shartë. Po s'kam me ta shi gruan ty të parit të tame me Kërkoj Mua- radhë. falje shpit kazmës pra. Vraftë Jezu Krishti. Kërkoj falje shpit kazmës. Po i shi rob. Po rob ku ta ketë ai. e? Unë se shava shpirt kazmën, e. Kush e shajti? Tu e ti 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 kërkoj falje tani. Unë se shava unë shpirt kazmën e Viktorin, o, je këtu tje më ja. Roko jot pra e shajti. Karsi, kush është ai? Si e ka emrin? Por ata kanë të vjetra gjëra tani vëlla. Unë e shava shpirt kazmën una. Wa gazi. Wa gazi, gazi Ti di. vjetra private vëlla. Si e ka Wa gaz, wa emrin, gaz, e dil, emrin ai dil se futemi me ai tjetër. Hajde, ik.